Zotja Libeaj, tashmë që jeni drejt krimit një entitetit të ri politik, cilë është qëndrimi juaj për rekursin në gjukatën e lartë? Ai që ka qenë gjithmonë. Ai vendim është vendimi pa drejtë. Unë nuk jam nga ta që dalë tani e të shas të shaj gjyqtare, të i marë me emër e mbi emër. E kam thënë për para, i qëndroj dhe sot. Pak në këtë veti ja njëfë vetes, të qenit linear, do duhet të bërë rekurs, është bërë rekurs, e kam në shkru. Po, pikërish, pranda e ju kërës. Por, edhe një që ta qoj deri në fund, përgjigjen, si që kam thënë më për para, kjo nuk më bën mua, që të rrjet presë deri sa çështja të zgjidhet nëse ajo nuk shkon në kalendat greke. Ritmi i zhvillimit politik është i ndryshëm nga shpejtësia e zhvillimeve juridike. Dekord? Kështu që të dyja nuk imi vendosë njëra tjetërës, besoma një këtë, nuk imi vendosë njëra tjetërës, nërko kushdo, të thash, firja mbi gjitha është për gjitha ta njerës të cilët në patëm një betej të gjatë me brënda në kraj njëri tjetëri për tre vite, me synimin e mirë që Partia Demokratike të mos merë të këtë fund që ka me sa duket, por, për këtë arsye thash, rekursi, po, por ama, qëndri për letë vazhdoj, nuk ndryshon asgjë. Tek ai rekurs, po e bëjt qartë Bruna dhe kushdo që më gjonë, palja mund, Enkelejt, Lutfi, Alibeaj, do tjetë aty derin fund, derin momentin e fundit. Unë kushilloj trahtje kjo ndaj Partisë Demokratike pikërisht, sepse jeni juaj që e keni nënshkruar rekursin, dhe tani jeni duke formuar një parti të re drejt një entitetit të ri politik. Dhe që farë ndjesie me latë këtë me trahtja ndaj partisë. Trahtja ndaj partisë ishtë nga ato termat të cilat përdoreshin dikur para viteve 90. Trahtia ndaj partisë, partia mbi gjitha. Deputet, kryetari komanduar e asaj partia. Po, dakord. Dhe bëra gjithçka. Bëra gjithçka që ajo partit mos binte për një arsye thjesht. To mos binte në duart private të Sali Berishës. E dini pse? Sepse ajo parti lindi si një parti shprese për qytetarët shqiptarë, një parti e cila gjatë gjithë kohës do të plithe aty vlerat e djathta, vlerat më të mira të shoqërisë shqiptare, do të ishte pastë, do mbronte interesat e pjesëve më të viktimizuar dhe kësaj shoqërie. Para 90-s, po doni ju edhe pas këtyre 30 viteve, fatkeqësisht është shëndruar tashmë dhe kushdo e kupton në një buroj, në një instrument për hallin e një njeriu, qoftë ky edhe kryetari i kësaj partie. Jo thash, mos më shtyni të bëj komentem të vërsëni, nuk i kam dëshirë me thonë drejtën, përsa ko që unë kam dalë nga ja parti dhe është ndershme. Unë këtë bëra. Në momentin që me vendim gjykate, i pa drejt, si do që jetë, a ishë vendim gjykate, sistemi gjysor duhet të respektuar me gjithë qortimet që mund të kemi për të, por në këto momente, më binte mua të paktën, mua dhe jo vetëm, që përsa ko që u dha një vendim gjykate, e këtë qojtë diku tjetër, vlerat e ati grupimi nuk janë më vlerat e mija, për të arsye, unë dhe në një tjetër do duhet të ndërmerte këtë loj qëndrimi. Pra, vendimi pa drejt, rekursi është i drejt, por jeni drejt një forcë të re politike. Nuk janë në kontradiktë njëra nga tjetra. Asë një loj kontradikte. Asë pak. Ju thash, nda një vendimi gjykate, i pa drejt, e bën rekursin, e bën ankimin. E qonë, madi kjo është edhe një mënyrë për të respektuar dhe një fundë edhe sistemi gjysor. Për dhe njësa ka dhe një shkall tjetër, e meral. Po kjo nuk më paragjykon, nuk më ndalon, që aktivitetin politik, linearitetin, pra qëndrimin në të njëjtat vlera, si para vullës, po e quaj, ndjes për termin, dhe pas vullës, nuk ndryshojnë. Nëse unë nuk kam qenë, flasë për vetër, nuk kam qenë, në të njëjtin hapsirë me Sali Berishën, me raportet që ai krijoi me ndërkombëtarët, me raportet që ai krijoi me drejtësinë, me faktin që s'duhet të ishte në kryet Partisë Demokratike se s'përbënte ofertë re politike, mas 33 vitesh e marrë të mira, kjo nuk më bën ndryshoj më që të qëndroj përsëri strukur aty. Jo. Distancohet. Ata njerëz që kanë bërë zgjedhjen aty shumë mirë, s'kam asnjë lloj vlerësimi, kuptimin as t'i qortoj, as t'i përgëzoj, kam bërë zgjedhjen e tyre, në fund fundit janë njerëzit, pas 10 muajsh do jemi zgjedhje, ata do të gjykojnë, por, përsa ko jemi në një sistem demokratik,
ku dhe hapësira e organizimit është e lirë, është një nga vlerat kryesore, ku çdo që ka një opinion të vetin që s'ka të bëj as pak me atë të një grupimi tjetër, organizohet, organizohet, përfaqëson njerëzit, çoni det e veta përpara, dhe qëndrimin e vet përpara, pa bërë llogari të vogla, e kam karrigen e deputetit, se kam karrigen e deputetit, se këtu s'dua të bëj komente pasot ndaj për mënyrën se si funksionon ajo parti. Ju falenderoj shumë, zotë Eli Beaj, që ishtë studion e 2 CNN.